Kryeza e Presidentit Republikës nuk arriti të justifikonte qëllimin për cilin u mblodh e që lidhej me identifikimin e vullnetëve të përbashkëta në kryerjen e reformës në drejtësi. Ky qëndrim i majorancës u artikulua nga ministra për marrëdhëniet me parlamentin Ermonela Felaj në një intervistë për emisionin 30 minuta në Vision Plus. Shfaqja e këtyre vullnetëve ngeli thjesht një retorik, sepse nuk u dhan instrumentat ose të paktën edhe në mënyrë të përgjithshme që secili pjesëmarrës në atë konferencë i sheh si të mundshëm, si të nevojshëm për të zbatuar. Ministra Felaj tha se reforma nuk duhet të konsistojë në retushim të disa ligjeve, por duhet të synojë ndryshimin e mënyrës së të bërit drejtësi dhe kjo mund të bëhet vetëm në një vend. Që reforma duhet të ndodhë në kuvendin e Shqipërisë, dhe reforma duhet të ndodhë në kuvendin e Shqipërisë. Dhe gjitha reformat e mëdha, të gjitha reformat rrënjësore kanë ndodhur pikërisht në kuvendin e Shqipërisë. Dhe nuk ka asnjë vend tjetër, asnjë sallë tjetër, asnjë grupim tjetër që mund të vendosë për reformën drejtësi. Në intervistën e parë televizive pas marrjes së detyrës, ministri e shprehu angazhimin e qeverisë për të respektuar çdo vendim që do t'i japë gjykata kushtetuese në lidhje me ndryshimet në ligjin për shkollën e magjistraturës dhe atë për KLD-n. Nuk i kemi vënë asnjëherë në diskutim vendimet të gjykatës kushtetuese, megjithëse ju siguroj që nuk ka asnjë gjë antikushtetuese në këtë mes, sepse kushtetuta nuk e ka parashikuar një moment të tillë dhe këtë parashikim e ka bërë ligji.